Porti Durësit është sërish në hetim në lidhje me afro 500 kg kanabis që u gjetën në Maltezi, droge cila kishte kaluar për mes kufiri shqiptar. Në pranga kanë rënë babe biri, Ilirian dhe Kristi Orhani, të cilet ishin shofer të kamionit me lëndë rusore, por që brënda kishtë të fshehura 180 pako me drogë. Kamioni përpara se të kalonte drejt Maltezi, ishte futur në skanerin e Durësit, pasi pika kufitare e Bozhajt nuk e ka një të tillë. Me pas ngarkesa ishte nisur drejt vendit fshin. Një nga pistat e hetuesve është se kamioni ka qenë mbushur me drogë dhe është lejuar që të kaloj pa probleme në skaner. Për të hedhur drejt mbi këto dyshime, është angazhuar dhe agjencia mbikëqyrjes policore, e cila do të verifikoj nëse lënda narkotike është lejuar qëllimisht nga punonjësit dhe efektivet e policisë në portin e Durësit. Një pistë tjetër që po hetohet është dhe mundësia që droga të jetë futur në kamion pas kontrollit të skanerit. Policia Shkodrës ka kryer verifikimet e itinerarit drejt veriut dhe është parë që kamioni nuk ka kryer ndalesa për gjatë këtij qarku, ndaj dyshimet mbeten në Tiranë ose në Durrës, ku mund të jetë ngarkuar kanabisi. Ilirian dhe Kristi Orhani figurojnë si punëtorë të kompanisë që ka në pronësi kamionin e regjistruar për import-eksport të frutave ekzotike. Pronari i firmës është Ariel Damo, ky i fundit është marrë në pyetje nga agjentët e Shkodrës, ku mësohet se ka mohuar që të jetë i përfshirë apo të ketë dijenin e trafikut ndërkombëtar të drogës.